Përshëndetje, qëllimi që djethuja nuk i dhashë ndonjë sinjali është më tej për shkak se lëvizja e Bitcoinit ishte pak e çuditshme them në atë aspektin. Edhe më kur zgjova sot mëngjes ishte nën 20.000, pro më falni nën 21.000 që ishte 20.854 pro e kinë në Binance, kështu ka qenë gjatë natës. Normal nuk ishte më pak se 20.000, 20.000 100, 200, 300 ka shku në mënyrë dhe më thonë dhe lartë, por ju në 20.000. Pas taj gjatë notës dhe më në rohë edhe ato. Tani këtë ka fillu një ngritje shumë të vogël, graduale, por nuk do thotë që ngritja mundet me qenë. Prapo unë e besoj që ka mundësi ta ketë edhe një Rome tjetër. Prandaj edhe për shkak të neuromive nuk desha të shkoj në atë pikë shembull që ti jap sinjalet se mundesh shembull edhe me humb në atë rast. Disa pikuinave në spot, po them, jo është edhe ky çoj që ka rro shumë, jashtëzakonisht shumë, do të thonë siç e sheh goti ka orën e traktorën minimore që ka qenë prej 0.00395, tani është 0.00407. Pro minimumin ka post 0.00405, e ka post më minimalin, ta shiko 4.0, më falni, 4.073, që do thot që ka ro absolut në minimalin e vete. Normal kjo kur të kon gritjen shkon deri në me 3.0 pastaj 4.9 në vend 4.0 4.9, pra ka një ngritje prej 9 herë që i bie është shumë dhe me thonë një profit i mirë nëse shkon prap në atë pikën që ka qenë maksimale. Por gjithmonë Bitcoini do të me shkuat pak të 22.000 që me kop këtë pikën maksimale po flas këtë rast 0.0049. Në spot mundeni prap se prap me shku edhe me LTU. Kjo ka fillu ta ketë një ngritje vërtet. Nëse shkoj me këtë, atëherë do të thonë në këtë pikë mundin me bleje patjetër tani, nuk është problem fore. Ndërsa me LTU unë do isha shku do të thonë këtë pikë për 0.908, duke bleje kuptuat me limit. E treta, që në të absolut gati minimalin e ka prek, 80.6 ka qenë, 80.9 është për momentin, ishte edhe 80.6 dhe më hon kur startuva këtë vide që ta shpjegoj. Që do të thotë që nëse dëshironi me bli 80.6, mundin me bli 80.6, gjitha këtu jënë në spot. Sa për këtë future, po shkoj me Ape, mundësisht blenë në këtë pikë 5.7, ju 5.8, pra 5.79 ose 5.80, po ju 5.85 e kështu me radhë. Blenë në këtë pikë edhe pritni domthonjë që kjo të merr maksimalin e vete. Ktu është profit në Ape, se nëse blenë në 5.0, më falni 5.8, nëse bleni, atëherë kjo shkon deri 6.6, që është jashtëzakonisht shumë mirë edhe ka një fitim, do të thonë edhe për kësaj shumë të mirë. Tani flas për long, jo për short, po flas për long, do të që i bie përpije të mom ta bleshat. Shumica coinja, do të thonë kanë rënë pikën e vete minimale. Kështu po ashtu edhe ka rrë edhe mana, por nuk sugjeroj dhe më thonë mana, për shkak që sand është më mirë se mana. Mundesh me fitu jerëzë këni shumë ma shumë paro me sand, me këtë sand, se so me mana, por edhe për ata dhe më thonë që kanë dëshirë të investojnë në mana, që të dyja jënë metaverse, si mana, si sand, kështu që mundin me investu, por me fëqishme është sand. San këtë pikë, unë prapë se prapë nuk do e kësha blejë ma shumë se 1.17 me limit, se ka mundësi ta këtë atromi, edhe pastaj të pritë të mund ta këtë ngritin e vete. San, si që shë, maksimum e ka 1.28. 1.18, 1.28 është një ngritje shumë e mirë, deri këtu. Dhe me thonë, ngritje deri këtu, në momenti që shkon, është një fitim jashtë dhe kënë sidomos në future, për përpjet, për mos me reziku, nuk do kisha marr më tepër se 5 herë. Por
dëshira juaj, dhe ma unë se investoni $23, atëherë keni mundësi, ndoshta ma mirë është shkoni në 15 më tere. Qëllimi kësaj është që nëse vërtet fillon ta ketë ngritjen e vet, atëherë të paktën mundin me fituar gojën e shumë të mirë. Përndryshe, nëse ata investojnë shumë, atëherë më shumë se 3 ditë 5 herë do nuk është shkuar në investim me tutje. Tu janë sa këtë sot kohë dhe shumë kujina tjerë, po po i shkoj me i morë disa kujina që janë aktiv, që mundesh dhe më thonë fitimi me morë shumë shpet, e ju dhe më thonë të presësh të azomë disa ditë dhe rësa të fillon ajë kujin të aketë levizën. Këtu kujina, Sand, edhe Ape, edhe Mana, edhe kohë shumë tjerë dhe më thonë gjashëm, si Matic, këtu shkujnë me ritëm të njëjtë me Bitcoin, kështu që nëse dëshironi të investoni këtu, vetëm monitoroni Bitcoinin. E, për momentin vetëm fillojnë të mund ngriten, siç ka qenë në 20.850 kote që ka rrugë goxha. Ka fillu një ngritje graduale, por në të vërtetë nuk mundet me i besue, për shkak që kjo mundet edhe prapë se prapë ta ketë lëvizjen e përposhtë. Më mirë është nëse dëshironi monitoroni vetëm pak, po është edhe ai rrezikimi i investimit, sepse nëse investuat tani për momentin, ta zëm për shembull nëse investuat në unë për veti GMT flas më tepër, shkoj këtu. GMT më duket shumë aktive, një kujin ju i vjetër, i ri, po shumë aktiv me ide, do të them super gjeniore që këta kanë dalë. Non zero. Normal, kjo ishte 8-8 e co, 8-8-2-8-9, dhe më honë minimalin që ka shku. Tani është në 9-0-ne. Kjo, heç pa problem, ka mundësi dhe më honë të shkoj të pakten 0.98, 9.88 e lartë, kështu që në momenti që e blinë në 0.90 edhe e shqit në 9.8, atëherë është një fitim shumë i mirë, sidomos kur përdor future. Për mëngjes, dhe më thonë, si mëngjes, këtu janë rezultatet. Prapë se prapë, unë gjithë mund të themë, bëni hulim timet e juve, të lutna, për shkak që po mëndurë në maksimumin tim, por nuk do të thotë që gjithë mund dhe me qeni sa këtu. Dhe më thonë, këtu varsë është, kam thonë edhe me porë prej Bitcoinit, edhe ko analiza ndryshme që persona bijen, o, kjo është, do të shkoj lartë, do të shkoj poshtë, pa marë pasysh, herja kanë qëlluar, herë jo, por unë nuk shkoj ato, unë shkoj ma shumë në duke shqiu dhe më hon grafike në përgjithshme të diso ditve edhe të pakten kuptuat edhe 24 urve si dhe mos që me dit për shkak që investimin e kam të shkurt me dit kur me investuen kuën që du të me investu. Shpresoj që ju ka pëlqyer kjo video, faleminderit shumë, nëse keni komente mund në shtru pusht edhe i herën të gjojmë video tjera.